Rreshet e fundit kanë sjellë disa problematika në territorin e Bashkisë Gjirokastër. Ilir Çumaku, përgjegjësi i emergjencave civile, bën të ditur se vështirësitë janë shfaqur kryesisht në zonat rurale si Picar, Mashkullor, ku për shkak të prurjeve të shumta të ujrave disa tombino janë bllokuar nga mbetjet dhe inertet. Shirat e ditës së dieshme, domthonë mbasditë kryesisht deri në orët e vona, kanë krijuar disa probleme në disa zona, sidomos në zona rurale, në Picar, në Mashkullor dhe në Lazarat. Aty dolën ato inerte në disa tombinë dhe në kështu, dhe u ndorhy me mjetet e rënda të bashkisë. Kurse në gjithë territorin pastaj u monitorua ku mundej me punëtor të ndorhynin, po punohet akoma, pavarësisht se shiu vazhdon të bjerë, por nuk ka të intensitetin e dieshëm dhe besoj se gjithçka do jetë në normalitet. Ai informon se situata është normalizuar dhe punonësit e shërbimeve publike kanë qenë në terren duke ndërhyrë aty ku është kërkuar. Dhe aktualisht gjendja është në monitoruar, nuk ka probleme, rrugët janë ndikalueshme. Normalisht ditët e vijim ne do vazhdojmë të bëjmë pastrimet e gjithçka që të vendoset në normalitet. Çumaku bën me dije se strukturat e bashkisë vijojnë të jenë në terren për të ndihmuar në çdo problematikë që mund të shfaqet me përkeqësimin e motit.